Kryetari i Komisionit për Ballkanin Perëndimor në Parlamentin e Gjermanisë, Josip Juratoviç, ka thënë se formimi i qeverisë të Malit të Zi në mbështetjen e koalicionit për të ardhmen e Malit të Zi do të çonte në mënyrë të pashmangshme në bllokimin e çdo procesi që çon në stabilizimin thelbësor të rrugës europiane të Malit të Zi. Në intervistë për agjencinë maleziane të lajmeve Mina, ai ka theksuar se procesi i formimit të qeverisë së re maleziane është jashtëzakonisht shqetësues për partnerët europian, të gështuar se nëse vihet në pikëpyetje dhe diskutohet ç’njohja e pavarësisë Kosovës nga Mali i Zi, atëherë ekzekutivi malezez humb karakterin pro-evropian. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian presin që ekzekutivi i ri malezez në krye me spajsin të shpallë të mbyllur çështjen e ç’njohjes së pavarësisë së Kosovës, forcimin e partneritetit mes Malit të Zi dhe bllokut ushtarak të NATO-s dhe sanksionet e bashkësisë ndërkombëtare ndaj Rusisë për agresionin në Ukrainë.